11 koriku. Me thënë drejtën, 11 koriku, si çdo protestë kombëtare që bën PD-ja, është thjesht për të matur forca dhe për të kuptuar realitetin e përkrajes. Një gjë është e sigurt që në rastin më ekstrem që mund të ndodhë, do ketë përleshje, në rastin më ekstrem, do ketë përleshje. Mendoj që përleshje gjithmonë dalin fitore të shtetit, sepse është mirë strukturuar, më organizuar, që në këtë plan... Po pse do t'i intereson dhe opozitës për plasja me policinë? Atëre, nuk i intereson opozitës, nuk është mitingu e opozitës, kuptoj edhe një këtë. Kjo është mitingu i Sali Berishës. Sali Berisha, të vetë me në zgjidhje që ka, është i përgjigje dhunishk dumanit dhe sistemit. Dhe mekanizmi përgjigjes dhunisht të sistemit ka qenë një instrument, Berisha e ka përdoru 30 vjetë, këtë mekanizm ka përdoru Berisha. Dhe aji do testoj tani, në basë një gjarjeve të reja, se ka zhvilli në gjarjeve të reja, sepe ka një situatë në Parti Socialiste, ka një situatë në Parti Demokratike, ka një hetim pasurore, tjera, pra në gjitha këto që mblidhen, Berisha sheftë vetëmi mekanizm për të rikëthyër në pretendimin e ti në pushtet, vetëm destabilizim, imponim në zgjedhjet parekoshme, imponim në qeverisë teknike, dhe pasaj zgjedhjet. Që s'ka ndodhë asë njerë në të vënd, vetëm ka pështime vetëm në 97-a ishte rasti. Por ka ndodhë dhe rastet tjera ka ndodhur. Ka ndodhur, por është arritur kompromisë që në moment e parë, kur është demonstruar që ke patë forcë. Nanoik, si mitingje, mitingu i parë pati goditje, pati gati përplasje, mitingu i dytë, ishte shumë i qetë sepse përfundimisht u vërtetuaj që Berisha kishte forcë politike. Dhe për balë forcë politike të Berishës u tërhoj qeveria e dobët që ishte atere. E kuptova. Tani, përfundimisht, ky mekanizm i cili ishtë ngulitur në mendje Berishës për ta aplikuar dhe sot nuk funksionon. Pse nuk funksionon? Sa do të ngrihet Berisha, sa do miting të bëj, është ngritur jashtëzakonisht pjesa goditse e shtetit.